Ditën e sotme në Pallatin e Sportit Ramazan Njala ka startuar një aktivitet të jetë veçantë, organizuar nga Federate Shqiptare e Orientologëve dhe Bashkia e Durrësit. Festivali i Zogjve ka të rrequ vëmendjen jo vetëm të specialistëve të fushës që marrin pjesë, por dhe të shumë qytetarëve që kanë nisur ta vizitojnë që në orët e para të hapjes së tij. Eduard Cara, përfaqësues i Federatës Shqiptare, zbulon më shumë rreth këtij aktiviteti që këtë vit është ndalur në Durrës. Atëherë Durrësi është aktivitet i radhës, pasi është hera e 5 që të tillë aktivitete zhvillohen në Shqipëri. Dhe me sa duket ne do të kemi çdo qytet një vit, pra vitin tjetër mund të jemi diku tjetër. Jemi miqtë e Bashkisë Durrës, do të na ofruar komoditete të tjera përveç sallës dhe hoteleve. Për sa i përket racës së zogjve, kemi gati të gjitha llojet apo të gjitha racat e zogjve në një sasi të vogël të gjitha duke bërë numrin e madh që ne kemi. Aktualisht në sallë kemi rreth 1000 zogj të kategorive të ndryshme, zogj të formës e pozicionit, zogj të ngjyrës dhe zogj të këngës janë në padilionin tjetër. Që dhe në momentin që kemi filluar futin e zogjve në kafazë dhe montimin e kafazëve apo të skeletrave të tyre, njerëzit kanë ardhur, dëshirojnë të vinë vazhdimisht edhe sot në mëngjes, pa që fillim ne kemi thënë pas orës 9:30 do të kemi njerëz që vizitojnë. Atëherë pjesëmarrësit aktualisht ne nuk i dimë akoma, pasi dalin në gjykimet, shohim sasinë e zogjve që kanë sjellë. Por ato që kam numëruar unë janë rreth 100-150 pjesëmarrës që sjellin më shumë se një zog ato. Kështu që kjo është ajo që ne kemi. Mbarështues nga Shqipëria, Italia, Greqia, Kosova, Maqedonia janë bërë pjesë e garës me arritjet e tyre sipas standardeve ndërkombëtare në këtë sport të veçantë. 800 zogj dekorativ të 150 llojeve të ndryshme do të ekspozohen gjatë këtyre dy ditëve në Pallatin e Sportit Ramazan Njala, ndërsa hyrja për publikun është e lirë.